Hey, Pristina. Pristinischen Kommunen, im Kanton Pristina ist ein Geschäft. Ja, zu viel, wo er mehr Schuhe so, dann sie ist geht. Nicht die, nicht sie nicht, hat ein Prohn, wer ist in Dolp, ja, zu viel, nicht mehr 1930, ist in Dolp, ja, zu viel. Ja, nur mit Jemmy, mit per Dennis, per Deti, ja, nicht mehr, noch nicht. Çka keni hije kur jeni orë këto deri sa unë atë shumë punë. Atë ka kalzu po atë? Ka kalzu, tabi. Në rjen orë deri në Samsun. Pe Samsun e knetën e me kërët kuole. Ishin orë knena, i në orë qëtu një kësor. E i kanë qkep katuneve, kanë e njëzë disone për katune. Tona jo lëshu që kë katun, këtu ja shenë kohën ermen. O lëshu këtu ja, i kanë provu këho. Masi i kanë provu këto, të ne janë shkua, i kanë morë asker, në 15-ën o bo mërëvës harpë, i kanë morë dikush, orë dikush o dek, ati o me të shëhi dikush, të ne janë jërë leshti së të janë... Sa vjetë i kjerë? Unë i komë 36, 78 vjetë. 78. Në Kosovë si e konë kur? Sa të merë mali për Kosovë? Sa ki qef me shku në Kosovë? Merë mali dhe kom qef me shku në bëllë, po se di. Së kemi mund me shku me dollë. Sa i keni rujta detet e Kosovës këtu me hangre, me pije, me punue? A i keni rujta ato adete, ato zakone që kemi pas për para? I kemi pas, i kemi rua. Teri tash, thuja, a i një qashtu i kemi gra. Qështë kemi po për i... Bab gjyshi, boba, falan, gjyshi, a shumë bo të moqmit. Qa ashtu ajë, një dëvomë i kemi bo. Shqipë po folin mira, a folin krejt shqip mirë? Krejt, krejt ajë, një që shtu shqip lasëm. Që që keni rujt guon? Ta shë, të tërë, s'ka po të tërë milet, mas i krejt shqiptor, të tërë guhë jo, kur jemi dollë me shku në për tjera katune tur, që janë në guhë të tyne, në katune të tënë, ajë një guhën të tënë, dhe fl Ta që i me marrë vështë në djeme këtatë beledisi me orë në Kosovë, kur së konë. A o këzove t'ja, ki qëf me orë në Kosovë? Kom qëf t'a bi, kom qëf me orë me po atë me mleqet, me po, me po shuk të palan, me po qëshion, qësh. Kom një veni mirë pej bobë, se pej këtyne kom një. Ka pazi fshatë që përshjet brapa, është një vend ku jetojnë shqiptarët e ardhur nga viset ndryshme të Kosovës në vitin 1912. U vendosën aty nga e tërë Turqia dhe vërtet atëherë në kushte shumë të vështira dhe tash jetohet mirë. Ka 160 shtëpi, kurse kushtet e jetesës janë ndryshuar dukshëm. Na pej Kosovës, pej Prishtinës i me ordën, kur janorë këtu 70 shtëpi janë konë atëherë, që tashti 800 janë jallën e zëkatën që po rrinë, 130 janë, tjerat në Stamollë, në hangore, në kësorë të porrinë. Qka kanë hjek atër për parat? Ka kalëzu babgjyshi dheri sa jenarë këtu? Kanë hiqë shumë dhe jenarën, tabi ki kanë hiqën dhe vamlë, dhe özlemin e atje, daj ma kur se kanë hupën, ki kur jenë në shkut, atër e komën shihë, që jenë shku, a ko në hava dëz, apo në morën, në në qunjeve gerin me mleqet. A qësho, Ne hava dëzdije, da i ma e kanë betu me shkunë atonë, hasretin aty, da i ma e kanë özledisën, da i ma e janë kaunë qashtu. Që shka përcen ju tash me beledije, me komunë, me kajmakonin e qytetit? Une muhtori katonit, këgjëboshi katonit, me komandone, me tëtonë, mirë e kjem shumë, sonë durunda, mirë jem, mirë po ka përcim, mirë jemi, tonë në punë shumë mirë po në shkujnë, mirë jemi. Me qka merën shqiptarë që jetojnë të fshatë, në katonë po edhe atje në qytetë? Me qka merën? Qka përrajnë? Katonë reshpellik bëjnë, mjëllin kalamoq, pasur, drejth, me këtu me hajvangjëllik, me gjongë, me qëto. Jërë Kosovë si një konë kur? Na nuk jemi konë. Tash,
ky kryetari i beledis tha që do të mundohemi mi çudi që shqiptarët mi pa Kosovën. Sa u gëzuat jo që tash kanë më bo bashkëkajt edhe me shkon Kosovë. Inshallah vimi edhe që një orë këtë njeve na keni bërë ziaret, na memnunje ve inshallah dajmë mbundansa kemë ordën edhe atje te ju, çünkü me özlemin me orë te ju jemi dajma. Çka ke mjell si vjet ali? Kalama që ku mjell pasull, zebze, qitu, pa e meni gru qitu, tete. Spo kem, a jena plok tash, vala, spo mund, kosh tahët e gjasht vjet i kam. Profesori, qka din me qit këta se? Mala, krelona dina mo qit, perpeq, pite, kolpite, baklova, ato naj dina. Edhe në Kosovë qështu si ju, këti pojë? E, bashka, më qa dina? To naj dina janë. Dhe, që shi e? Mirë jemi qështu. Që mirë ju, a jeni mirë? Mirë Allah, që shkëri qështu. Që shi ki jemi? Arife, Arife Birek. Arife, sa vjetë i ki? 20. E shkun me i tëpë? Për, dhe i 500 sënëf, ma shumë jo, 2 vjetë i mam hatip kom kënu. Shqip po din me fol mirë? Për, mirë janë, në katun ma se por rina. Mirë Allah, çok shkërë, se ka në harru hanes. Me shoqe a po një shqipa turqisht? Valla, ajnë janë, qësh po flosëm që tash, parket mjë, hem turqe, hem anna uqe janë. E kom një tje, kësëve, e kom një, që shë në jatë, jaj në ratë, mirë. Mirë, shë qërë, mirë. E shë qërë, na mirë jena. Këni e këzë ahmet të një orë, Allah razëllë sënë. Sa fëmi kje? Nëmë. A punojnë? Po, la 4 djelë të punojnë në samëllë, qika të shtej këmë qukë të burë, dy këmë në shpe, me që atë qika për rrimë halja. E, marë menë, qka u ka thonë babë gjyshë brejtë, cilë vendë Kosovës jeni? Po, e vëllë, ha, se di, se unë e reja më se di. Për Prishtine, në valak, për të oplitë ndonë në valak të live. Për aty të në bumë haqër, një nërën këtu, një nërën Samson. 1904, o bukë që nërë qëtu. Po për Kosovë, u mërë mëllë në hera, këti mëllë në hera? U mërë mëllë në shku bëllë këtu, kur për kaldekje boba e nga kohë shumë, që kanë hije këna ta. Sponsor i reportajeve ekskluzive nga Turqia, kolegji turk Mehmet Akif.